është intervista ime parë në Shqipëri. Pas 8 vitesh, Vilma Dule ka vendosur të thyej heshtjen e të flasë për ngjarjen që i ndryshoi jetën. Në 2013, persona ende të pa identifikuar e sulmuan fizikisht duke hedhur acid në fytyrë. Në një intervistë për abcnews mëngjesit, Dule rrëfen frikën për të rikthyer në Shqipëri, për aq kohë sa agresorët e saj janë ende të lirë. Sepse dhe unë detyrova ta lija Shqipërinë dhe pastaj për arsye sigurie, përderisa personat që më agresuan nuk u dënuan asnjëherë, unë nuk them dot më në Shqipëri. Me besimin se ka hedhur totalisht pas atë ngjarje, Vilma ka rrëfyer për një numër të lartë ndërhyrjesh kirurgjikale. Nëse mund ta dim, nëse mund na i thuash sa sakrificë. Më duket 25. 25. 25 janë trajtime apo janë ndërhyrje? Jo, janë ndërhyrje kirurgjikale. Kirurgjikale. Dhe do të vazhdojnë këto operacione? Po. Dhe jo ndërhyrje, më fal Bora, jo ndërhyrje estetike, kirurgjikale do të thotë. Kirurgjikale, kirurgjikale. Po, po, rivendosja lëkurës, transplant. Duke qenë bindur se ata që e sulmuan donin ta gjunjëzonin, Vilma rrëfen për ekspozitën e saj me emrin Persona, pasion të cilin e zbuloi pas mbajtjes së maskës për një periudhë 5 vjeçare. Gjatë kësaj periudhe që unë mbaja maskën, 24 orë 24, unë punoja, jetoja, dilja në supermarket me maskën. Çfarë ndodhi? Ndodhi që unë shikoja reagimet e njerëzve. Domethënë, shikoja njerëz që më shikonin me çudi, me kuriozitet, me habim, me mëshirë. Dhe lindi në mua nevoja për të transformuar sensin e kësaj maske, nga një objekt mjekësor në një objekt arti, në një objekt që fliste për personalitetin e njerëzve që e vishnin maskën, prati të djegurve ose të grave që kanë, domethënë, përjetuar dhunën. Për agresorin apo agresorët, tha se ndjen vetëm mëshirë. Unë kam mëshirë për ata, sepse duhet të jesh një njeri me një shpirt shumë të vogël që të arrish të planifikosh në detaje agresionin e një femre. Që ta bësh këtë gjë në dritën e ditës. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.